Kurwa, kurwa, Boszko, może ci już pojadę, morozu ci już pojadę. Wodzi Olian. Ciule se, jom pljouken, dije ci još jed pung na sene, u ne diti ti ko zaj mesio mi, kad zaj boba sam. Škako mu pomoći to djet, bre, kad zaj nas jednu tije cena, mo ne de. Prediš pa. Hajde, odi. Kad mu Boško u tri partit, Bob. Ho! A nije gru? Tri partit Boško. Hej Allah! Hej začiče! Pa kuha kom ota hon šatio. O bravo! Tako pa nja? Tako pa? Iu pa! Hej za... O pštum! Pštum Allah ti šiče! E... E ti djel jem? E po masane i pak ma vrna. Veš pak, Bob, se dut me menu njer pak. Komu buko sova je pa vorët. Pavolja? Me nëj farë bishti, nëj farë, nëj farë... Ja, ja, has kështë. Si po thujnë e kush zume ju, a? Has, has. E, Allah. E, o, vo, e, për mund së të dyja gru. Unë e mos, kom shkaj veti. Për mund dhe ndesha që të dhejnë. Ha, pa, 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 pa. Mis, për beson, e, ca thot kë. Kështë, pa që lëllë? E, e, që lëllë, ku pëtë e kjo që a bohët? Ku pëtë e? Për që vetë e dishka e shve, hajtë. Hajtë, pro, që ka mu bod Ishtë pak me nëjë, ishtë me në mirë! Ka të ure se i vynë mu koncentru t'i unë, hajtë jone! Po vjen kesh me më thonë, po... Ishtë me zvje kesh t'i unë, jem kalëzë, s'ko qështë asje trunë ato, s'ko këtu! Hajtë jone! E ki daki i kire fundit! Po qështë e kam daki! Birë shë a detë bërë! Uja, se këtë këtë! Ustek, furla! Kujtjoni, që përse nështi muske ga bëtin se... Uj, jasë, ustek! O, Jasim, o! Jasim, që, që se tis Tahiri? Kush? Tahiri, kë i shia! Kur në bik? Kur, që të të kika, merë avdes hajtë së shko dhoni. Hajtë, më së vajtë! E bjerë. Gjolem, Unë si jëmë dhekë, unë e rosha atëtës për matë, kërë kanë dhekë të ahriqë. Bob, unë nuk thash që kime dhekë ti, unë thash Boba. Boba, që ke, ha, e birë. Fisnike, të ahriqë ishë dhekë. Po, u dha mori këftë, këtë kina me dhekë. U dha mori, po, po. Zëtin gjenetë, që me bom, u të ranua. Jo, jo, vishë ati dhishë Boba, e të ahriqë, bo, kush dhishë, e dishka që të nuk ombash. Se vike pi ke qaj e sene, si t'i shkash. E, vëllohi, natë e ditë t'u pi qaj. Ditë e natë s'do mbeke. Ljub kemi bo hizmet? Kush mi bo hizmet? Ja! Ti është të isha aty, pa ti kush hizmet të do kemi bëhe? Ja, që është e vëllohi? Vëllohi! Ja, vëllohi, hizmet e kështë rrës! Vëllohi! Ja! Sa t'u... Me s'ket marak! Sa t'u... Ja, poj ke qoj shumë, bile! Ja, dhungë ke? Po... Shumë ja kojtë. Në është, nga kojtë në unë harati je, bile qaj mo, bile s'kapi je.